Deputeti i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi ka reaguar në lidhje me atentatin që u bë kreu të rithemelimit në vaun e Dejës Bernard Ndreca. Me anë të një reagimi në rrjetet sociale, Bardhi thotë se zgjedhjet vendore kanë marrë një goditje të rëndë, duke shtuar se ky është një akt kriminal i papranueshëm. Atë ai kërkon që autoritetet zbardhin rastin dhe të vendosin para drejtësisë autorët.